700 banor të lagjesrej në qytetin e patosit ka humbur të gjitha paiset e elektroshtëpjake. Shka kësh e transformatorit i cili ka dërguar e elektrike në banesat edhe e tyre 370 volt. Si pas të lagjesrej në patos, në gjarja ndodhi mbromjene djeshme. Tension njërë di lartë, ndërsa të gjithë elektroshtëpjaket janë tjegur, ata të se mund të kishë një rezikuar edhe jetën. Për të fijen e murit, unë sot nuk do isha gjatë bashkë me gjithë burin. Me është digur edhe televizori, edhe lavatricja, e frigoriferi, unë nuk kam të ardhur, fërmi s'kam, jam e pa punë. Kush do mi një gjej këto? Edhe këj problemi këtyre dritave të bashkisë patos, tunë lagjen e re ka qenë problem do më thënë tjesh dhe konshëm. Dhe goditja që, që ka dhenë të shoni, ka diku gjithë pa ishe dhe gjithë da ishe. Edhe pse janë ankuar të kosheja, nuk është dhenë asë një zgjidhje. Kemi bërë edhe telefonat osho e më qëndër në sferit, e tha thjesht me një përcjellje që do të shënoj me emrin si janë kresë këtu edhe kaqë. Ata zotërinë atje në përcuallën të dejtoria e tyre lartë, ata në përcuallën të policia, ata të shqithan që në vetë nuk më i bësi kur të dali së pali fundit. I gjithë lagja është pa energi elektrike prej mbrëm njësë djeshme, ndërsa banorët kërkojnë marjen e masave, jo vetëm për vendosje në një transformatorit të ri, por edhe dhe për largimin e ti në një ambient më të sigurt, pasi a i aktuali ndodhit me zbanesave, duke u këthuë në rizik për jetën e tyre.